Jemi rikthyer në studio dashur miq, kemi ndjerë kështu një material shumë interesant sa i përket diskriminimit me bazë gjinore në vendin e punës. Do të kemi mundësi sot të flasim gjerë edhe gjatë për këtë temë. Do të jemi në studio me zonjën Esmeralda Hoxha, koordinatore në qendrën Aleanca Gjinore për Zhvillim. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes, faleminderit. Mirëmëngjes. Në fakt zonja Hoxha do doja ta nisim bisedën pikërisht për raportin më të fundit të qendrës UAB. Sa përqind e grave dhe vajzave përjetojnë diskriminimin me bazë gjinore në punë? Vajzat dhe grat janë ato që përjetojnë më së shumti diskriminimin gjinor në vendin e punës dhe jo vetëm në vendin e punës, po që mos të zgjerohemi edhe më shumë. Jo të gjitha grat dhe vajzat e raportojnë ato. Ky është problemi i madh. Domethënë, janë dy probleme që shkojnë paralelisht me njëra tjetrën. Diskriminimi që ndodh grave dhe vajza dhe mos raportimi i tyre. Në studimin e fundit që në fakt është botimi i dytë që qendra Aleanca Gjinore ka bërë në 3 vite, vihet re që nga ato gratë e vajzat të cilët kanë raportuar diskriminimin gjinor në vendin e punës, janë vetëm 20% e të gjitha grave dhe vajzave të intervistuara sipas anketës që ne kemi bërë. Intervista këto të marra në institucione publike apo edhe private, duke sjellë kështu 1% prej rreth 70% të tyre, gratë e burra bashkë, të cilët nuk e kanë raportuar asnjëherë diskriminimin gjinor në vendin e punës. Se bëjmë një paralelizëm mes grave dhe burrave, vetëm 18% e burrave në fakt e kishin raportuar dhe këtu po mendonim ok. Dhe nëse bëjmë përsëri pastaj një rishikim të botimit të parë të këtij raporti para 3 vitesh, kemi një përqindje, një rritje të vogël në fakt në numër raportimesh, por përsëri 20% është shumë pak e raportuar në institucionat e ku duhet. Megjithatë, Flor, më fal, për pa kaluar më tej, kur bëjmë pikërisht raportet dhe flasim për dhunën me bazë gjinore, ju sigurisht specifikuat më së shumti gratë dhe vajzat. Por ka dy momente. Kryesisht janë përngacmime seksuale, ajo që predominon më shumë nëse bëjmë krahasim me 18% që janë dhe burrat? Jo. Ngacmimet seksuale dhe raportimi i tyre është shumë herë më i ulët se sa një diskriminim i përgjithshëm gjinor në vendin e punës. Dhe absolutisht ajo që thoni ju, sepse ne kur flasim barazi gjinore jemi duke folur për të dy gjinit, pra edhe burrat edhe gratë, në mënyrë absolute intervistimet dhe intervistat, hulumtimi që ne kemi bërë, kemi bërë për të dy gjinit, janë intervistuar të dy palët, por ngacmimi seksual në vendin e punës është shumë herë më i ullët në raportim flas gjithmonë, ndodhë më shpesh, se sa është raportuar dhe sa është publikuar, por raportimi është shumë i ullët. Pra ka një tërheqje? Absolutisht, po. Dhe nëse ndalemi pak tek format e diskriminimit me bazë gjinore, përveç le të themi ngacmimeve seksuale, cilat janë format e tjera dhe nëse do të bënim një kategorizim ashtu sikundër ju thatë pak më parë midis le të themi administratës publike dhe privatit dhe qytetit dhe zonave rurale. Duhet kuptojmë një gjë. Gratë dhe burrat, po le të qëndrojmë te gratë dhe vajzat për momentin. Sidomos gratë dhe vajzat që janë jetojnë në zonat rurale ose vinë nga zonat rurale. Gratë dhe vajzat që mund t'i përkasin një komunitet të caktuar që është më marginalizuar se sa target grupet e tjera, janë të diskriminuar shumë fish. Diskriminohen për shkak të vendit nga vinë, diskriminohen për shkak të ngjyrës së lëkurës, diskriminohen për shkak të prirjeve seksuale, duke sjell kështu një problematik shumë të madhe për to për tu angazhuar në një vend pune apo për të patur atë trajtimin e barabartë me pjesën tjetër të punëtorëve gjatë punës së tyre. Kemi pastaj diskriminim sa i përket lejes së lindjes në intervistimet që ne bëm në atë periudhë rreth 18-20% e grave raportuan që në momentet që po intervistoheshin për një pozicion të caktuar pune, ishin pyetur nëse kishin plan të martoheshin, apo në planet e tyre afat shkurtra apo afat gjata, dëshironin të bëheshin nëna. Dhe ky është një diskriminim, nëse mund të flasim shumë hapur, me të dy këmbët, sepse janë pyetje të cilat janë i drejtohen grave dhe vajzave, dhe një përqindje shumë të ulët mund t'i drejtohen burrave dhe djemve, se cilat janë planet e tyre të martesës. Dhe pra për ta plotësuar pyetjen që bëri Flori, ku theksohet më së shumti, në administratën publike apo në sektore private? E parë personalisht kjo bazuar dhe në intervistat e kolegëve që kanë bërë në Shqipëri, sepse ky ulimtim ka përfshirë të gjitha qarqet në Shqipëri, duket sikur shkojnë aty.
nëse në administratën publike kolegët e flasin me njëri tjetrin në tavolina e tjerë dhe nuk është se e shprehin, ndërkohë që në subjektet private kjo është më e shprehur edhe pak më shumë se ç'ndodh në administratën publike. Por janë aty. Duhet i rikthehemi edhe një herë pyetjes së parë. Kemi diskriminim gjinor në vendin e punës, si në privat ashtu edhe në sektorin publik, por raportimi është shumë i ulët. Duket sikur gratë, vajzat, por edhe burrat e djemt e vuajnë atë stigmën për të raportuar një, kanë mungesë informacioni dy, shpesh nuk e dinë se ku duhet të drejtohen tre. Dhe diskriminimi që i bëhet burrave në tilla raste në vendin e punës, shkon i njëjt me procesin e grave? Pra po flasim që ka një parajgjykim për shkak se vin nga zona rurale, ka një parajgjykim për shkak të ngjyrës së lëkurës, siç ju renditet disa faktorë. Është njësoj si ai bullizmi që vajzat po paraqisnin pak më përpara në kronikën e përgatitur. Je në një ambient pune, nuk je nga krye qyteti, për shembull, apo nuk je nga zonat urbane, po këto janë, mendoj që këto janë arsye shumë anësore, janë shumë periferike. Nuk duhet të merrim më shumë me këto se sa duhet të merrim me vetë fenomenin se pse ndodhin. Dhe ideja është që nuk dua të qëndroj shumë te burrat dhe djem, me gjithë respektin që kam, sepse ky fenomen është shumë herë më i ulët tek burrat se sa nëse e krahasojmë me gratë. Ndoshta denoncimi është më i ulët. Megjithatë, do të mëqendë të shikoni në një tjetër këndvështrim që ndoshta nuk na ka shkuar më deri tani, sa i përket pikërisht nga vjen ky diskriminim. Pra, nëse kemi të bëjmë me një denoncues ose jemi mësuar gjithmonë që të ankohemi për shefin, ku shefi gjithmonë është një burr. Por në rastin konkret kur vijnë këto denoncime, a merret parasysh se nga janë kryer që nëse shefi është grua, pra nëse ndodh ky grua me grua, burr me burr apo edhe kundërt? Nuk ka asnjë lloj ndryshimi në këtë mes se kush është shefi, nëse është grua apo është burr, diskriminimi është diskriminim në të dyja rastet. Por ajo çfarë bie më së shumti në sy është që shpesh herë punonjësit nuk i përdorin ato hallkat, sepse presupozohet që në një kompani, nëse flasim për kompani të mëdha, ka një zyrë të marrëdhënieve human resources, për burimet njerëzore, ka një protokoll të caktuar, kanë disa hallka që duhet i ndjekin deri tek administratori i kompanisë dhe më brapa nëse nuk ka një zgjidhje apo një qetësim të situatës apo të ngjashme, pastaj janë institucione shtetërore të cilat merren me raportimin nëse gjithmonë raportimi ndodh. Ndërkohë, zonja Hoxha, sigurisht kur flasim për profesione dhe ato bëjnë diferencën, apo jo? Dhe ndoshta janë kategori të ndryshme profesionesh ato të cilat bëjnë që të pasqyrohet më së shumti edhe fenomeni i pikërisht dhunës me bazë gjinore. Kë do të specifikoni? Nuk të doja personalisht, sepse del jashtë çdo lloj përgatitje time që të vija gishtin drejt një profesioni të caktuar se ku ndodh. Edhe në intervista që ne kemi bërë, ju a thash edhe pak më përpara, janë bërë në institucione të ndryshme dhe thelbësore që operojnë në Shqipëri, janë duke folur gjithmonë për institucionet publike, por edhe në korporata, në biznese, që ofshin ato të vogla, të mesma apo të mëdha, dhe nuk mund t'ju them specifikisht se cili është profesioni i cili pretendohet që ka diskriminimin më të madh. Diskriminimi ndodh edhe në një kompani me 3 persona, në një zyrë mund të jenë 3 persona dhe duket sikur diskriminimi është aty, duke ju kthyer edhe një herë bullizmit dhe edukatës që marrin fëmijët tanë që në 9 vjeçare, në gjimnaze të tjera etj. Është një frymë, ne si popull themi që nuk diskriminojmë, nuk jemi racist, kemi këtë bashkëjetesën fetare etj., por në fakt, nëse i shikojmë gjërat pak më thellë, jemi një popull që diskriminojmë në fakt, dhe asnjëherë nuk kuptohet se pse ka shumë. Kam dhe një pyetje tjetër, zonja Hoxha, dhe ta marr si shembull këtu brenda për brenda kompanisë sonë. Tani ne jemi dy moderatorë, të cilët bëjmë një punë në një kohë të barabartë me një tjetrin dhe me një rëndësi të barabartë sa i përket një emisioni 3 orë transmetim të drejtë për drejtë. Nëse Matilda do ta kishte rrogën pak më të lartë se unë, a do quhesha unë i diskriminuar? Mendoj se po, nëse në pozicionin dhe në përshkrimin e punës tuaj, në kontratën tuaj, ju keni të njëjtin përshkrim pune, të njëjtat orë në punë, të njëjtat orë përgatitje, bashkëpunimi me gazetarët, regjinë etj. Absolutisht që është një diskriminim gjinor në vendin e punës. Dhe ju mund të ankoni të gjitha institucionet, por para se shkoni te institucionet, mund kaloni një herë nga zyra e burimeve njerëzore. Drejtuesit janë kujdesur që unë ta kem rrogën më të lartë se Matilda. Ha,
ta gëzosh, të paktën kompenso kafet pas emisionit. Për te isha ka, sigurisht për ta, edhe për t'i dhe në pak zhdramatizim situatës, se është një fenomen shumë shqetësues, por shqetësues mbetet akoma dhe më shumë nga smimet seksuale. Ne i cekëm pak në fillim të fjales, por bëri përshtypjen fakt ajo që ju thatë që ndodhin më shpesh për raportohen më pak. Pse? Ne jemi një shoqëri patriarkale. Kjo po vërtetohet çdo ditë që kalojmë, nëse edhe marrim dhune në familje, dhune me pasë gjinore, martesat e hershme të vajzave, sidomos në zonat rurale. Jemi një shoqëri e cila zgjidhjen kërkon ta bëj vetë personalisht, duke anashkaluar institucionet, duke anashkaluar konventat, duke anashkaluar ligjet. Por tani jemi në 2023. Kemi konventa të mira në Shqipëri, kemi ligjin për barazin gjinore, kemi ligjin kundër dhunës në familje, kemi ligjin kundër diskriminimit, kemi institucionet të cilat ligjërisht duhet i përgjigjen qytetarve. Prandaj më e mira është që të kalojmë nëpërmjet ligjeve. Ju a thash nëse kthehemi edhe një herë më mbrapa, jemi një shoqëri e cila akoma ka të stigmën e turpit. Vajzat dhe gratë kanë turp. Të raportojnë, apo për shkak, janë të pambrojtura. Apo janë të pambrojtura kushtet sociale, ekonomike, sepse mund të jenë këto faktorë. Kushtet sociale dhe ekonomike që ndikojnë. Kemi shoqërinë që na rrethon, kemi familjen dhe fisin, kemi mos besimin her pas here tek institucionet që bën që gratë dhe vajzat të mos raportojnë, sidomos kur bëhet fjalë për ngacmime seksuale, të cilat mendojnë që mund t'i zgjidhin vetë e tipit që dëgjoses jam interesuar, duke thënë kaq thjesht ose në shumë raste kanë lënë dhe vendin e punës dhe janë larguar, duke sjell kështu pastaj edhe mos fuqizimin e tyre ekonomik, duke sjell kështu më pak të ardhura në familje, duke sjell kështu pastaj edhe stresin dhe traumat e tjera që përjeton familja në rastet të tjera. Dhe ne jemi mësuar në Shqipëri që nëse nuk e kemi me zë dhe figurë, denoncimi nuk ka ndodhur. Është si puna e mediave sociale, nëse ti ke bërë diçka dhe se ke postuar, nuk ka ndodhur ajo gjëja. Një gjë e mirë në fakt që ka ndodhur vitet e fundit me ndryshimet në ligjin për mbrojtje nga diskriminimi, që nëse deri para 2 vitesh barra e provës i binte personit i cili raportonte, tani më barra e provës i bie personit të akuzuar, për të provuar që nuk ka ndodhur diskriminim në vendin e punës. Që janë disa gjëra që në fakt kanë lëvizur, edhe nëse flasim për informacionin krahasueshëm me 2019-ën deri më sot, duket sikur qytetarët shqiptar kanë më shumë informacion se ku duhet të raportojnë, po përsëri ngelet në shifra të ulta informacioni që ato kanë, sidomos ju e përmendët edhe pak më përpara, informacioni duket sikur përçohet më së shumti në zonat urbane, pa shkak që nuk na pëlqen që të bëjmë të ndarjen rurale dhe urbane, por në fakt është aty. Informacioni më së shumti është i përçuar në zonat urbane dhe më pak informacion kanë qytetarët shqiptar që jetojnë pak më larg zonave të qytetit. Megjithatë, edhe për ta përmbyllur bisedën tonë, duke nisur edhe një herë aty ku po themi pati dhe zanafillëm kjo bisedë tek raportet. Nëse bëjmë një krahasim të raporteve vit pas viti, si ka ndryshuar në aspektin e dhunës me bazë gjinore? Ka një ulje apo një rritje? Ka një vigjilencë më të madhe, më theksuar? Nëse kalojmë nga diskriminimi tek dhuna, vit pas viti ne kemi një numër më të lartë të raportimesh të grave dhe vajzave, të cilat raportojnë dhunën e bazë gjinore, më së shumti dhunën në familje. Fatkeqësisht kemi patur vit pas viti pothuajse një numër të rritur të grave dhe vajzave të vrara nga partnerët, bashortët apo prindrit, familjarët më saktë, duke sjellë kështu një këmban alarmi për të gjithë shoqërinë. Në fakt jo më larg se këtë fundjavë ndodhi një tjetër krim makabër, po. Ideja është që ky numri i madh raportimës ose më saktë ngjarjes të tilla nuk është se s'ka qenë më përpara, por duket sikur gratë dhe vajzat janë ndërgjegjësuar pak më shumë për të raportuar atë. Mekanizmat e koordinuar të referimit janë të ngritur në të 61 bashkitë tona, është tjetër anë pastaja për të kuptuar se sa funksional janë të gjithë bashkitë, por janë një mekanizëm i cili ndihmon në raportimin dhe ndihmon në menaxhimin e një rasti të dhunës në familje për të mos përfunduar në ato lajmet makabre që ne lexojmë nëpër media, qoftë edhe ke media juaj. Faleminderit zonja Hoxha që jepni zë këtij fenomeni shqetësues. Faleminderit ju për ftesën.